Shikues të radio televizionit duke gjeni përshëndetje. Është debat plusi i fundit për këtë javë, ne takohemi me një temë tjetër me tëftuar të tjerë në studion e emisionit debat plus. PDK në pandemi. PDK në pandemi e kemi futur në thonjza për cilat janë veprimet e Partisë Demokratike të Kosovës gjatë kësaj pandemie. Është mbajtur sot mbledhja e kryesisë së kuvendit ku për të martën është caktuar një seancë e jashtëzakonshme. Kam shefin e deputetëve të PDK-s, zotërin Bedri Hamza. Zotëri Hamza, kënaqësi që të kam studio, faleminderit për praninë tuaj. Faleminderit juve. Bashkë me ne është edhe Imer Mushkolaj dhe Fidan Rama, faleminderit shumë për praninë tuaj. Mirëmbrëma. Zotëri Hamza, çfarë do të ndodhë të martën? Cili është plani i Partisë Demokratike të Kosovës për të martën në seancë? Fillimisht më lejoni të shpreh solidaritetin dhe bashkëndjej me gjithë ata persona që kanë pasur fatin e keq edhe në prek nga koronavirusi, po t'ju shprej edhe ngushëllime të gjitha familjeve që kanë hub të dashurit e tyne. Është një situatë jo lehtë për Kosovën, po edhe për te Kosovës, dhe uroj që qytetarët e Kosovës ta kalojnë këtë situatë sa ma lehtë edhe me humbje sa ma të vogla. Po situatë aktuale në cilën ndodhëm ne, kërkon edhe veprime dhe mosa konkrete, ku përveç aspektit shëndetësor, e ka edhe aspektin social dhe aspektin ekonomik. Sigurisht se gjitha vlerësimet e gjithë ekspertëve të institucioneve më kredibile, ndërkombëtare, edhe të fundit monetar, ndërkombëtar, bankës botërore, bankës qendrore evropiane dhe institucioneve tjera janë që mund të ketë edhe skenar mjaft pesimist sa i përket zhvillimeve tashme ekonomike dhe sigurisht se kjo situatë do të prodhoj ndikim edhe në zhvillimet ekonomike në secilin vend, edhe Kosova nuk do të jetë rasti për jashtu. Ne dim që para disa dite, qeveria Kosovës e ka procedu dhe kuvendi Kosovës e ka aprovu buxhetin për vitin 2020. Fillimisht kemi pas vonesa deri në certifikimin e rezultateve zgjedhore, me ankesa për muat pa kuptimshme për shkak se shumicën e rasteve jenë ankue partit fituse, kemi pas një stërzgjatje deri në krimin e qeveris, jo programi, jo kemi program, jo është programi maj mirë, me dalë që sfarës kanë pas program dhe me prodhu një program që nuk arriti as me ardhe dhe me u debatu në kuvend. Dhe në vënua edhe në procedimin e buxhetit, po për te kësaj, do të thotë në momentin kur është diskutu edhe është aprovu buxhetin kuvend, situata nuk ka qenë sigurisht se identike me ditën e sotit, po ka pas shumë gjeshmeri për shkak se veç i kena pas rastet e konfirmuara dhe buxheti i aprovuar nuk është adekuat për situatën cilën ndodhemi. Nuk i reflekton që i propozon Partia Demokratike e Kosovës nevojat e situatës aktuale dhe del që do thotë si rezultat, po du me shprejmë me thonë mas buti, si rezultat i përvojës, po nështa edhe i vizionit e kanë aprovu një bugjet i cili kërkon ndërhyrje edhe rishikim edhe plotësim. Në kuadrët bugjetit aktual, nuk mundet Kosova me u balavacu me situatën cilë ndodhemi. E para, kjo situatë ka me ndiku kërkesën. Dhe pastaj shkon zinxhir. Kërkesa sigurisht se ka me ndikue edhe çështjen e prodhimit, kena me orte papunësia, mund ndodhë që ma vonë, fozat ma vonëshme, uroj që ju ndikohet të sektorit financiar dhe vendet caktume që kanë borqin publik të lartë, ndikohet edhe borqin publik. Ndikum do t'jenë sigurisht sektorit privat, a sektorit ma vital i ekonomisë, ku realisht është kontribusi ma i madhë në rritjen ekonomike të vendit, po edhe në mbushjen e orkës së shtetit. Për këtë qëllim, se besoj edhe gjatë emisionit kena me pas mundësi ma detajshëm i shpalos, Partia Demokratike e Kosovës ka propozu një rezolut, një propozim, i cili sot është shqyrtu, është trajtu më lidhet kryesis, jënë plëcu gjitha kushtet ligjore që seancën e jashtëzakonshme, e cila është eftuar për datën 14 prill, dhe të ditë e marte, në ora 11, diskutojmë për këtë çështje,
Po, për te i kësoj, ne i kemi dorëzuar zyrtarisht edhe dy iniciativa ligjore për shkak se pa ndryshue dhe pa ndodhë plësim ndryshimi i ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë. Unë besoj që e këmë thonë edhe në këtë studio, është e pa mundun me bove prime caktune mbrana për mbrana buxhetit. Pakoja cilën e ka proklamu, për cilën ka folë Qeveria Republikës Kosovës, ne nuk jemi kundër kësoj pako, po ne mendojmë që nuk është e mjaftueshme, nuk është gjithë përfshirëse, ka probleme në substancën strukturë, edhe për te kësoj problem është aspekti ligjor në zbatueshmërinë e kësoj pako. Mm. Dhe për këtë qëllim, ne kemi marrë këto iniciativa ligjore, janë, do të thotë, propozim i deputetëve të grupit parlamentar të PDK-s, mirë po nëse arrim që gjithmonë të respektu procedurën dhe ligjin të futen dhe diskutohen seancë, jemi të hapur që kjo të jetë punë e kuvendit Kosovës, e deputetëve të kuvendit Kosovës, nga gjitha grupet që janë të përfaqësuar në partitë politike që janë të përfaqësuar në kuvend. T'japin mendimet e tyre, nëse ka diçka tepër të heket, nëse ka diçka mungo të shtohet. A mund ta dim çka keni propozuar konkretisht me këto ndryshime ligjore në kuadër iniciativave ligjore për sektorin privat? Është shumë e interes sepse një numër i madh i personave janë prekur pikërisht nga sektori privat. Cilat janë ato masa që i ka parapa Partia Demokratike e Kosovës? Sigurisht se një pjesë e njerëzve kanë mengel pa të ardhura, për shkak se bizneset që janë të punuar s'munë me gjeneru të ardhura, s'munë me i pagu të punësuarit, dhe ne kemi propozuar që për 3 muaj ditë punësuarit në sektorin privat, të cilët janë të ndikuara nga vendimet dhe nga masat që janë marrë dhe situata krijuar, të paguhen nga 300 euro për 3 muaj ditë. Domethënë i bie ka 900 euro për 3 muaj ditë. Po, ka 900 euro për 3 muaj ditë, po do të thotë 300 euro në muaj e ka pagën. 300 euro në muaj. Një i punësuar në sektorin privat. Domethënë është shifra statike për të gjithë e njëjtë apo jo? Për të gjithë është e njëjtë, do të thotë 300 euro të sektorit privat, që kjo shumë aktualisht është e propozuar që shkon dikon deri në 72 milionë euro. Për 3 muaj nga kalkulimet që i keni bërë ju, po, do jenë 72 milion euro që dohet kostoja që se cilit të punësuar në sektorin privat t'i paguhet paga për 300 euro në muaj. Kjo shumë mund të leviz, do të thotë në mbarësisht prej statistikave, po kjo është një parashikim edhe një vlerësim që këta mundë me qenë këtu numrat cilën cilën. Së gjamë është për gjithë sektorin privat apo për ata që kanë vështësi për t'i paguar pëndorë për shakt mos punës? Ja, kjo është për gjithë. Për sektorin privat i cili është indikuar i prekur. Dhe i prekur nga mosat cilat janë dërmorë. Si bëtë matja se cili biznes është indikum cili jo nga të hyrat ka vështësi këtu në këtë dërmorë? Cëllat veprimtari kanë qenë të ndikura nga vendimet e qeverisë që kryesisht ju kanë dalë komplet puna. Pastaj janë pjesë tjetër e atyre që kanë punu, po do të paguhen mbi kostën cëllën janë punu, për shumë punëtorët markete. Kjo është një tjetër. Okay. Do më thonë 40 milion euro, po flasë fillimisht se kjo pako i përfshin edhe pjesën e sektorit privat, të punësuarin sektorin privat, po edhe punëdhënësit, edhe bizneset. Pastaj shkojmë të pjesa e asistencës sociale dhe veprimtarive tjera cëllat janë parapome në këtë projekt legj, i cili zyrtarisht është procedua është dërguen në Kuvendin e Republikës Kosovës. Bizneset është ndani shumë prej 40 milion euro, sepse bizneset kanë shpenzime operative, shpenzimet e qiras, shpenzimet fikse cëllat vazhdojnë, po ato nuk kanë mundësi me gjeneru të ardhëna për me imbulu. Janë të propozuara 40 milion euro. Ne kemi ndërmore eksportuese, cilat janë ndikue nga situata dhe nuk mund t'imbullojnë shpenzimet caktume dhe për këtë shumë është propozue një vlerë në lartësi prej 15 milion euro. Dhe përveç kësojna, ka punëtor cilë të punojnë sektor caktume që janë linjën e parë, do të thotë edhe ato është nda edhe është propozu një shumë prej 5 milion euro. Te pjesa tjetër, gjithë ata që realizojnë pagesa për mes bugjetit të Kosovës, po flasë për transferet sociale, ku hinë pensionist e pensioneve bazike, pensionistet kontribut dhansë, familjet në asistencë sociale, pensionist e parakoshëm trepqes, personat me aftësi
të kufizuar, personat paraplegjik, të traplegjik, viktimat e dhune seksuale, kategoritë e dalër nga lufta të paguhen për 3 muaj ditë, nga 100 euro shtesë mbi pagesën aktuale që kanë. Pra edhe kjo s'mund të thotë që është e mjaftueshme, po është një përkrahje për këtë situatë se cilën ndodhemi dhe komplet lartësia kësaj shume shkon në 78 milion euro. Te komunat e Kosovës, pasi që janë institucionet cilat në linjen e parë përballen me problemet e shkaktuara nga koronavirusi, e kemi nda në dy nivele. Komunat të cilat i kanë deri në 50.000 banor, të përkrohen me 500.000 euro buxhet shtesë. Dhe komunat të cilat i kanë mbi 50.000 banor, të përkrohen me 1 milion euro buxhet shtesë, që kjo vlerë shkon në 21.500.000. I dim që... Dhe ato për shka përdorin këto mjetën e për komuna? Është në për komuna mundën më përdor për dezinfektim, për shëndetësin primare, për trajtimin e rasteve sociale, gjitha këto. Subvencionim të biznesëve lokale, a mund ndodhë apo jo? Mund ndodhë, është në diskrecion të komunave se qysh i përdorin këto mjete. Kompanitë publike. Unë kom po propozimin e qeverisë. Ata e bojnë një propozim që mi avrujt likuiditetin. Po unë nuk moj me besu që disa kompanive publike, sidomos kompanite që mirën me trajtimin hedhurin, avo ushqiell të qirët e tjera, ka mundësi që këndelen aspektin financiar për një periudhë të shkurt kohore. Dhe ne kemi propozuar që 20 milion euro jo t'jepet një loj kredije, që më këthy, se besojnë ato që ndodhë, po t'jepet një subvencionim për direkt për ndërmarjet publike. Komunitetet jo shumicë e kanë gjendje matë keqë në Kosovë, dhe ne kemi propozu që 5 milion euro të ndohen direkt për komunitetet jo shumicë. Do të thotë, kjo është ajo pakuja e propozuar, tash derivon pyetja logjike se... Jo, qka derivon është një video, qëfar ka thënë Albin Kurti për këtë pako. Ma nxjerrni video numër 1, regjia. Edhe nëse kanë rënë maskat politike, nuk kanë rënë iluzionet personale. Me sjellin e tyre, opozita po beson që është qeveri. Nuk mund bëj pako opozita. Ata duhet të fitojnë zjellje, të bëjnë qeveri e re, dhe më pas taj le të bëjnë pako emergjente, jo emergjente. Nuk ka kur farë kuptimi që të bëjnë një propozim të tilë opozita, ajo mund të deklarohet për pakon që ka propozuar qeveria jonë, në veçanti Ministria e Financës dhe Transfereve, po deputeti opozitore ka një përshkrim të vendit punës krejtësisht tjetër fare prej Ministrit të Financave, edhe në sajt deputet opozitor ka qenë dikur ministri. E ka për ju, konkretisht? Po, simpatike. E pora, në 1979, i Kushtetutës Republikës Kosovës e përcakton qartë kush mundet me iniciue projekt ligje. Dhe një prej atyne, presidenca, qeveria, është janë grupi i deputetve. Ma shumë se 6 deputet munden me marë iniciativë ligjore. Na jena mrena fushës tonë të përgjësive. Nëse dikush sumsue, me po se po, na kemi deklaru që do t'jemë qeveri edhe kritike, edhe përkrase kure kanë mirë, edhe kena përkrase. Opozit, po më do një qeveri. Po, opozit, më falë. Se, a, po, e pas ka pas kusë. Ju ka me t'i kozë gjotë qeveri, e po më do. Kërpoj fali. Opozit, po, edhe kritikuse, edhe përkrase që kena dëshmue, i kemi përkra vendimet e qeveris, edhe me rastin e vendimit për vazhdimin e shfrytëzimin ndarje bugjetore, edhe me rastin e plësim ndryshimit rregullor punës kuvendit për zvoglimin e numrit komisioneve dhe gjithçka që është në interes të vendit, sigurisht se ne do ta përkrojmë edhe posaçërisht këtë ku. Mi po më thot dikush që nuk kanë të drejtë deputet e kuvendit të Republikës Kosovës me marr iniciativa ligjore, është gabim. Për shkak se në 1979 i Kushtetutës së Republikës Kosovës e sakson qartë që deputet e kuvendit të Republikës Kosovës kanë të drejtë me marrë iniciativa ligjore. Dhe nëse në kalumen, opozita ka pas rol veç destruktiv, pengus,
dhe me kriju probleme e jo me dhonë përveç kritikave, edhe alternativa është çështje tjetër. Na jemi bazue në Kushtetutën e Republikës Kosovës, i kemi plotësue onën formale juridike, i kemi marrë këto iniciativa ligjore, cila do tjetë procesi, mbetën me posës mëj me para gjyku. Asaj përket qeverisë, qeveria du të me kuptu qartë, që me vendime nuk mund në ndronë ligjen. Nuk mund e ndronë ligjin për buxhetin se ligji buxhetit. Edhe neni 4, edhe neni 5, edhe neni 15. Ja, pa kovencë. Është i qartë. Nuk mund me vendim me ndru ligjin. Për te kësaj, pse kemi mund na dy iniciativa? Përveç ligjit për rimkëmbjen ekonomike, është edhe plotësim ndryshimi i ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë. Sepse është nen i veçantë, i cili është vendosur në kohën sa kemi qenë program me fondin monetar ndërkombëtar, që nuk mundesh me kalue deficitin buxhetor më shumë se 2%, dhe në rast se përdor mjetet e AKP-s për qëllimet financimit të buxhetit, ti ki nevojë me pas bilancin bankar mbi 4.5%. Dhe në mosat e propozuara që shkojnë për te 320 milionëve, une e thash që do të me pas e borimin e financimit. Nga, kam i marrë këto parë. Kam parët. Si. E para, fatbarsisht shteti e kam byll vitin me një gjendje të mirë të rezervës shtetërore. Edhe du me sharu që do të rezervën shtetërore me të qeveritare. Me rezervën për shpenzimet e pa parashikura. Të qeveris. Rezervat për shpenzimet e pa parashikura viteve të fundit u sill prej 5 deri 8 milion plus minus aty aty. Edhe gjitha fondet e pa shpenzuara në fund vitit me 31/12 thotë s'ka duin dorit buxhetore dhe kalon në bilanc bankar. Kosova, derisa i gjen ato dokumenta, po e hap sondazhin, regjia ju lutem, në rast se është aktiv sondazhi, dua ta aktivizoj qysh në këtë moment, në fakt pas kanë filluar, janë 5973 vota, a duhet përkrahur masat e propozuara nga PDK-ja? Po dhe jo, janë dy opsione, deri më tash janë 6014 vota, jo thon 80%, ndërkohë po thon 20%, se si është duke rrjedhur votimi, këtu do e kemi kohë pas kohë edhe sondazhin. Ju që po na ndiqni në këto momente nga televizorët tuaj, ju lutem të inkuadroheni përmes videos live në Facebook aty tek Radio Televizioni Dugagjini dhe të merrni pjesë në votim. Dua që të kem pikërisht ato çfarë i prezantoi zotri Hamza, shefi grupit parlamentar të PDK-s. Disa miliona për qerat të paguara për biznesin privat, të cilët kanë vështirësi, 300 euro për secilin të punësuar në kompanit private, e që normalisht këto kompani e dëshmojnë se kam pasur problem në këtë kohë të pandemis, do t'i shkojnë për 3 muaj nga 300 euro se cilit të punësuar, për edhe disa masat të tjera. Për këto masa, të cilat i prezentoj zotri Hamza, dua që të kem një mendim tuajnë nëse i duhet përkrahur apo jo. Dre më tash janë gati 8000 vota dhe vazhdojnë të mbetet rezultati 80-20 në favor të kundërshtimit të masave të propozuara nga PDK-ja. Rezerva qeverisë në fund vitit, do të thotë bilanci bankar, parot cash, që i ka pas shteti, kanë qenë 459 milion. Me këtë gjendje... 31/10/2019. Dhe nëse shikojna, vjen që prej vitit 2014, bilanci bankar ka vazhduar të rritet. Dhe nga kjo, është propozu që dikon rrëth 128 milion, 129 milion, zvoglohet bilanci bankar dhe të cilët në nivel prej, po i bjen kjo të 330 milion atë. Pse, do kjo, është propozu tash, apo tash, më herë? Jo, okay. Tash është propozu që tullet dhe shteti nuk e humb likuiditetin. Ka likuiditet mjaftushëm. Dhe të lirohen këto fonde, rrëth 129 milion, për financimin e pensioneve, asistencës sociale, edhe gjitha atyne që i përmenda. Do të thotë kjo jo, në nënkupton, mos mi arrit pensionet njerëzve, mos me pagu asistencen sociale, mos mi
përkro familjet nevoj, mos me përkro sektorin privat. Mos aboni punë të krymë, zotë Jomës, asë është vesh një propozim. Po, po, vesh... Se mos ti, jo, vetëm mos njerës të kenë parasysh, si halo jeni në fazën e propozimit në parlament. Absolut. Se ka njerë, edhe nëse ishtë dalë qeveria, po të kishtë kompetencat e plota, dhe të fliste me shifra tila, njerës edhe mund të kanë drejtë mos besoj. Aty kanë hamendësime. Që që me këtë logik, të mos si, si më thonë, të mos i, i vemin e lajthitje, dhe më thonë, ta kemi parasysh se është një propozim i një partije opozitore, partijës matë malë opozitore, është fillimi, se ende nuk o majtë seanca, pastaj duhet shihet se si do të shkojë procesi. Kjo pako është fështirë, për më thonë, është e pa mundur, pa pas një konsenzus ma gjonë politik dhe pa të i kalu nivelin e partive politike. Dhe unë nuk isha dasht që në këtë qështje me pas një loj gare edhe baraktarizmash kush u gëgaron ma tepër, po me u bo bashk pasi që kuvendi është funksional. Dhe është i vetëmi institucion që mund e adreson këtë qështje. E implikon një pjesë edhe qeverisa e përket disa deklarata për vlerësimin e ndikimit financiar. Prandaj, po është në fazën iniciale. Është propozu si projekt ligj, i cili ka me kalue procedura nëse ka vullnet politik. Burimi dytë i financimit, është borçi i mbrëmshëm publik. Kosova e ka mbyllë vitin 2019 me nivel borçit publik prej 17.5% raport me bruto produktin vendor. Është më i ulti në region, nuk jam i thotë asojna që borçi publik më rrit në njërë të pa kontroluar, po unë nuk mendoj që mundet më paracit në do një situatë më e ronë se so kjo, kur neve na jep hapsir për rreziku që ndryshmërin e stabilitetin makrofiskal, të rritet borçi publik edhe për 2% që është rreth 140 milion euro. Dhe burimi tret, i sigurt është, sepse ka ndonë gjarja, këto që i pëtham, ka ndonë gjarja, është financim prej institucione financiare ndërkombëtare në lartësi prej 52 milion. Ku ka ndonë gjarja? Jënë të aprovura. Po, nga kush? Sa po e bërë publik edhe ministri? Po, është nga fundi monetar ndërkombëtar, sepse para disa dite, gjitha institucionet tona ju kanë drejtue me kërkes fundit monetar ndërkombëtar, është praktik që deri në një përqinje të caktume të lartësisë të kuotës, ti me i morë dhe bordi ekzekutiv e ka aprovue kërkesën e Kosovës, të nënshkruar nga Ministri Financav, Guvernatori, Kryetari i Kuvendit të Kosovës dhe Presidenti i Republikës të Kosovës dhe këto janë të aprovura. Këtash, po, para 15 minutë është rarisha dhe vetë... Po. Janë të aprovura. Pra Ministri i Financave ka konfirmu që bordi i drejtorve, 52 milion euro dhe është vlerësim bindikimin ekonomik dhe fiskal të masëve që lidhen pikërisht me këtë tash po flasim pra me Covidin. Do të thotë edhe këtu bëhet ekuilibrimi. Çka ndodh me këto? Ne me këtë propozim, pra po flas është propozim. Nuk kemi ndërhyrë strukturën aktuale të buxhetit. Për me shkaktue vështërsinë ekzekutim buxhetit edhe me bori organizim të buxhetit. Asë një projekt egzistus, kjo nuk e prek. Asë nuk e prek financimin e asë një projekt egzistus. Kjo është jashtë projekteve cilat janë pjesë e buxhetit, edhe burimet e financimit janë burimet që nuk e prekun financimin e projekteve egzistuse. Mund të ketë gjatë vitit, ndonjë nënshpenzim të projektet caktume, mi po nëse ka nënshpenzim projektet caktume, letë përdore si loj amortizersh për me e kompenzue egziston rreziku real që me undikua në pjesën e të hyrave dhe ti me embullu me ketë nën performancën e të hyrave. Do të thotë kemi pas kujdes edhe saj përket stabilitetit makrofiskal, edhe saj përket mosa të propozura, edhe burimeve të financimit, edhe nuk po thojmë që ky është një propozim i cili nuk mundet me u plotësu edhe nuk mundet me u ndryshu. Zotë Jomza, po do me bëllë dallimin ndërmjet masave që ka bëhë këto alisht qeveria. Nga jo që farë mujtë dhe me kuptu, dallimi është tek propozimi për pagesa për
punësorit ka qenë paga minimale, 170 euro. Ju keni propozu prej 300 euro. Shka tjetër dalon në këtë masën e juj kërshi këtyre vendimeve? Këto janë vendime tashmë të qeverisë, jo propozime. Janë marrë mbledhje të qeverisë dhe ato kanë fillu jo, të zbatuhen. Jo, vendime të qeverisë të cilat nuk munen me u zbatu pa bo plosim ndryshimi ligjeve. Po mirë, ato kanë fillu për dorë. Nëse zbatuhen. Kanë fillu, zotë Jamzat, me ndonë aspektet teknike të aplikimeve, si të marën fonde, si po të aplikohet, ka fillu. Pakoja ka fillu me u zbatu. Jo. Në kolegët ju i në parlament po flasë. Si pas ligjit po flasë, aspektet teknike, aspektet teknike, procedurale, administrative, mundën më zhvillu. Për cili ligjit? Pagesat. Nuk mund në bo dy ligje. Cili? Ligje i bugjetit, pa? Sepse qëto projekte pa? Nuk janë pjesë e tabela të bugjetit. Po që ka thëtë për fazët e mërgjente? Jo, nuk janë parashikume, po jo. Jo. Levizit për fazët e mërgjente? Jo, nuk mundet. Ligje i bugjetit thotë se ky ligjë aprovohet bashkë me tabelen 2, 3, 3, 3, 1A, 3, 1B, e kështu më rrëtë që nuk janë pjesë e tabela të bugjetit. Tjetra, më falë. Ligji për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësisë nuk të lejon me kaluar deficitin buxhetor mbi 2% që është aktualisht. Dhe kjo nëse shtohet buxhetit aktual, edhe 170 milion tjera, kja të kalon 2%. A ko në okej ky ligj deri tash, zotë Jomza? Për menaxhimin e financave. Ky ligj ka qenë i dizajnuar për me rujt stabilitetin makrofiskal dhe mos me leju asnjë qeveri të më thonë pej 2018, skur... Jo, ligje është në fuqi, ligje bazik. Më të lasë për vitin për 2018, skur... Jo, ligje është në fuqi, kjo nën është në fuqi sa i përket deficitit bugjetor prej vitit 2013. Okej. Dhe në vitin 2013 është vendosë si pjesë e programit me FMN-ën, që Kosova mos me pas mundësi me rritë me pas deficitin bugjetor ma shumë se 2%, për shkak që mos me rritë borqin publik mrena një periudhe qeverise dhe mos me lënë hapsirë pastaj për periudhe të tjera. Po, se më vazhdoj mërë, se vetëm se këda është të më lidhë me i mërë, njështu unë e këmë tash... Jo, edhe cëllat janë dabinë. Njështë, se më zëtë jamë, nëse është kjo kështu që është për interpretonë ju, i bjenë që qeverisë mund me buku zhë, dhe me thonë gjitha premtimet që po jepë, janë vishë premtime ose vendime pa bazume. Njerës janë të pritë mjetë, janë të pritë ndimë. Unë e po thoni që s'ka drejtë me i bërë. Atër i bjenë që nëse do... Unë po të siguroj që tu e respektu ligjen. Adë gjithë i detyruam ligjet. Tu e respektu ligjen që të mosa pa bo plëtsim dryshimi. Në kuvend nuk ka mundësi mu zbatu. Që i bjen kjo qeveri të ka fështirë me bo. Që i bjen kjo qeveri të vendime mundësh me marë. Po. Po me shu paret nuk mundësh. Në kategorit saktume. Jo, kategorit saktume. Problemi madhë kjo, zë Jamza. Nësë është kështu. Jo, nësë është kështu. Shumë problem. Po jam shumë sigur. Sepse njerës janë duke prit me ulevis gjanët që me fillu një këfilje në investime që janë bonë. Për shembull, kur kemi të bëjmë me pagesën e skemave të asistencës sociale, ata kanë shku me do alokimet parakoshme. I ka marrë prej mujtë të ardhshëm. Mirë, ajo është... Ja, po, kur po flasim për pjesën e sektorit privat, po? Po. Asë një prej tyne nuk është e parapoma, nuk është pjesë e tabela të bugjetit. Dhe nuk mund të marrë veprim qeveria? Nuk para, jo, së shparapo kriza. Jo, po së shparapo kriza, edhe pse kriza u konë. Së shparapo? Ju u konë. Ku u konë? Në Kosovë. Po të, po ju rëzut qeverin edhe pse kriza ke. Kush rëzaj? Jo, e vëgjut vëdoren, apo? Jo, tash, a ban tash... Se tash, jo, më falë zotë Jomza, nëse na e për njeve pa kramë, se tash të jehin fushën tonë edhe nasi jo ekonomist, nuk mund të... Nuk mund të më shkullë, se ma boni një pytje... Veç, a ban të lutëm të baj dalimin mes pak ose propozuar dhe mosat qeverisë. Një ke të garësia pagjeses, e dyta... Nuk do të thotë që në venet saktume nuk kanë në gjeshmeri, po kanë dalime. E para, dalimi është në lartësin e shumës e propozuar. E dyta, është dalimi në strukturë edhe në substancë, edhe në strukturë edhe në substancë, se ata e parashikojnë ndërmore publike mjë dhonë linja kreditore. Na e parashikojmë mjë dhonë subvencionim ndërmore publike. Dhe ka dhe elemente tjera që mos t'hinë detale. Dhe treta, bi gjitha, është aspekti ligjor.
që kjo punë nuk mundet me u bë të respektu ligjin nëse kuvendi nuk e përkroh këtë mos. A vjen tash, a dojnë, edhe unë uroj që të kemi një bashkëpunim, edhe jam shumë i hapur, edhe Partia Demokratike, besoj që gjithë edhe që e këna thirë seancën, me ullë edhe si kuvend, me adresu këtë punë. Të hapën për jim, shto... Jo, të shkomplikon punë, të zëtë jamë, za ju si jam bështet, një pakon pa u futë këto propozimit e ju, e shambut. Pakon e ndryshimit të ligjeve. Ja. Në këtu kënë bëjmë tash hinë edhe aspekt politike branda... Publikisht po e thamë. Është pak të lëshë. Kjo është shumë të lëshë. Publikisht po e thamë. Dhe njerës janë të interesu me ditë që amë më zhjithë më shpejt. Po e deklaroj publikisht. Nuk është dokument i pa ndryshushëm. Jo, e kam qartë unë, nuk e thashë që s'po ndryshën. Por, në rrasë se vijë të procesi i plësim ndryshimit ligjeve, ashtu që shpetë thënë ju, si proces që du të lejuar për lirimin e mjetëve, kur të vijet diskutimin e kovend, ju do të kushëzone, po e se jepë një votën, pa u futë edhe propozimit e ju. Jo, nuk do të thotë që... Jo, unë s'po thëmë që kombet pako ju ju e... E koptoj. Mirë, po tash këtu filan një diskutim, është problemi i zhagitjes, ju mbjës kohës, i stërgjatis proceseve, dhe njerëzit kanë fillu të jarëzhojnë investimet, por e të jenë të pritë se shka fondonë, edhe në konferenca për shtyp. E këmë thonë që për me ndodhë, kjo ka nevojt të ndodhë plësim, dryshimi i ligjeve apo aprovim i ligjeve në Kuvendin e Republikës të Kosovës. Neni 65.5 të kompetencat e Kuvendit, aspektin e aprovimit të bugjetit jep këtë kompetencë veç Kuvendit. Tash për tash, bili po i referona situatave që ka ndodhë. Edhe po... Po, nona, nuk ka pos rast, as qeveria Thoqini, as qeveria Thoqit 2, as qeveria Mustafa, as qeveria Haradinaj, në moment kur u bo mocioni i mos besimit, që kanë pos procedim të ligjeve që ka pos ndër një leqë në kuvend. Zotëri Omza, dërdanë se ideu, po pyet, ishë deputet. Me qëfar mekanizma me ndoni me ishpërnda mjetët që po izotoni përpuntorët e sektorit privat? Qëfar proces hapa keni mendu me ndërtu, me parandalu, kesh përdorimet e mundshme? Logaritha një është pik, jo fort e fort e PDK-s. Jo, PDK-ja se banki shpërndarje, respekt për mikun tim dërdonin, po PDK-ja nuk e banki shpërndarje. Ku vendi nëse aprovon ligjin projekt ligjit dhe iniciativat ligjore i aprovon kuvendin, ndërsos batimin e pakos e ban qeveria dhe institucionet e shtetit pa paragjyku kush do tjetë në qeveri. A do tjetë vetëvendosja, a do tjetë dikush tjetër, e ban qeveria. Kuvendi, në momentin e aprovimit ligjit, i ka jep të drejt qeveris që përmes akteve nën ligjore ti specifikoj kriteret e qarta për dhonjen e kësojna. Qeveria ka në dispozicion mjetet, me akte në ligjore i përcakton kushtet edhe kriteret. Edhe mekanizmat. Edhe mekanizmat është komplet, pastaj kalon në pjesën e ekzekutive. A i kene mendu ju në kuadrë të kësaj pakoje? A i kene mendu edhe qysh ka më bu shpërndarja? Ne e kemi lonë mundësin që me akte në ligjore mu specifikue ndarja e mjetëve. Do të se është në autoritetin e ekzekutivit. Kuvendi nuk e banë ekzekutimin e bugjetit. Okej, spari, po më vjen mirë që deputet kanë më mledhë të martën, mas gati një mujë, bili me arsytu ato rroga që i mërë një, zëti Hamza. Se parëmëndon këtë krizë ku njerës të jënë mjetë pa punë, ku nuk e din që ka do të ndollë nesër, e kanë friken prej pandemis, friken pej në aspektin social, dhe më thonë që së mundë me jetu, deputet më lidhë një herë në mujtë edhe paguhen sa nështa spëdi, 10 rroga minimale atje. Minimumi, po flasë. A fërsirë 10 rroga minimale, po ga bazë, nëse nuk ga bëj. E dyta, une do t'isha shumë okej, do më thonë, me këtë propozim, edhe nuk ka kush do t'keqe që deputet me marrë iniciativën, por propozime, absolutisht, nuk kemi shka e diskutojmë këtë aspekt. Po, në përgjithësi që pas votimit mocionit të njerëst, ekziston një farë të pakte në bazu në reagime që po i kanë rjetët sociale, në media, etjera, ekziston një farë nervozë shumë e madhe me ato që ka ndodhë. Edhe pse, jo pse nuk është dashë më ndodhë mocioni edhe rëzimi qeverisë, po pse ka ndodhë pikrish në këtë kohë.
Kështu që pikrisht këto propozimet e juaja ose të kujdo qoftë që vijnë prej partive tjera që e kanë ngrit dorën për me votu mocionin, nuk tinglojnë mirë. Kur po them nuk tinglojnë mirë, jo pse është qëllimi i keq, të mos keq kuptohem, po për shkak se të njëjti që tash po propozojnë me inicu ligje, po propozojnë masa të reja ose të ndryshme prej atyre që ka propozu qeveria, janë ata që erëzuan qeverinë në kohë pandemie. Pra, kjo për mu nuk është e drejtë. Kur po them nuk është e drejtë, pikrisht e kom fjallën tek argumentimi që e dhash, se do duhej prit që të kaloj kjo pandemi, nuk do duhej bo lojna politike në këtë kohë, edhe pastaj, kur të kalon pandemia, askush mund të lej me zorë askënd bashkë. Ju s'keni mujt me naj bashkë, me plot partnerët koalicionit që i keni pas, as ta s'mundën me naj bashkë. Që kur po vjen ky propozimi juaj, pak po mdoket që është jo i drejtë, kur po them jo i drejtë, jo në aspektin mos keq kuptuar procedural e tjera tjera, po jo i drejtë për shkak se paraprakisht ju keni marrë një vendim për me rrëzu qeverinë. Për me rrëzu qeverinë kohën më të keqe. Tash propozon. E keni marrë një vendim për me rrëzu qeverinë edhe si më thon, kufizu kompetenca, se ne e dim se qeveria në detyrë nuk i ka kompetencat e njëjta sikurse qeveria që i ka që para mocioni, domethënë, edhe ja keni kufizuar kompetencat me menaxhu këtë situatë. Kur po them me menaxhu këtë situatë, jo vetëm situatën me Covid, po situatën në përgjithësi. Edhe tash kam përshtypjen se PDK-ja edhe me vizitat e kryetarit juaj në për komunat e Kosovës, edhe me këtë propozim, sikur po don, se ju përmendët atje nuk do të moheret, nuk do të duhet kishte bajraktarizëm e tjera tjera, sikur po don ta marr bajrakun, edhe të karakterizohet me bajraktarizëm për më thonë se pavarësisht asaj që e krymë bashkë me parti tjera kur e votum mocionin, tash në farforme na po dalim si shpëtimtar me propozime si më thonë, ide që mundën me qenë matë mira se sa ato qeverisë. Unë nuk po dyshoj se mundën me pas propozime shumë matë mira. Absolutisht, unë ashtë sa kom pas mundësi, e kom përcjell këtë propozimin për pakon e qeverisë, që është qujtë një pako filestare, sa e dion, do më thonë, është qujtë pako filestare, nuk është thonë se kjo është pakoja e para dhe e fundit, si më thonë, natyrisht në shtama, natyrisht me vazhdimin e situatës, varësisht për i rrjedhës, mundet edhe me ndryshu, natyrisht. Mirë po, PDK-ja në këtë rast, pa ja mohu të drejten me propozu, unë do të kisha përkra, do të cish këtë propozimin e juj, edhe mënyrën që shë arsitut ju marrën e mje burimet për mjetet financiare tjera, po të mos e kishit ngrit dorën me rëzuke qeveri këpik kresh në pandemi. Kjo i bjen që nuk po du me përmend një fjallë populore sa është gogja e ronë, po si më thonë me nxes, une po votoj për me rëdzu dhe mas dite pastaj po të propozoj që një farforme me dhonë ty përgjëtësi për me menagju situatë. Na i dinë cëllat janë përgjëtësi të një qeverie në detyrë. Ok. E pora, zoti Moshkollaj, Partia Demokratike nuk e ka inicu mocionin. E dyta, nuk kemi qenë në shkrus mocionit. E treta, edhe me pas dasht, nasi Parti Demokratike, se mu pas pyt, nasi Parti Demokratike, ta se këshin bo qeverin fare. E se këshin bo. Edhe me pas dasht, na, mos me pas dasht ata, nuk ish mujt me urdzu qeveria. Edhe pe spjegoj këto me një analogji, nuk është bashkë adekvate, po kanë gjashmeri. Një qift, në martes, nuk po shkon diçka, po shkojnë të gjyqtari me kërkes për më u shkurërizu, e gjyqtari me thonë, jo, prit se nuk mune ju me kry këtë punë se keni fëmijët e vogël hala. Adresa e kësoj pune janë partnert e koalicionit në qeveri. Edhe gjyqtari ju thot ashtu? E jo. Në plët rastu ju thot ashtu gjyqtari, zdi adini? Jo nuk e di. E po përshë, kur ka situata që jënë një vogël, ju thot prit një arse, ka raste. Po mi po i thaj ka. Ide mësë po pajtojnë, mëse në gjatë në rrëse. Kanë pos ko ata mu pajtojnë. Procedura ndërmjetësimit, në gjukatë bashdo në atë. Ka pos ko mu pajtojnë, mësë mu pajtojnë. Si do qoftë, partnerët e koalicionit e ka njës me mos besim, gjatë gjithë kohës, zëtë jam sa i dim, unë e veç, apo më kuptan ku e kisha fokusin. Po
të mështetja që e keni dhonë, ju e keni drejtën për me mështetë, po unë e kam pritë, unë e kam pritë, nëse për PDK-ja, sidomos në këtë kohë, prej përfundimit të, po mëndoj, qeverisë së kaluame, fillimit të qeverisë, një farë forme, ka ndaj pakonash, o provu me ushit si zoni arsyes, e tjera, jo me ushit, po ka qenë zoni arsyes. Jo, provu me ushit, se tash ka qenë zoni arsyes. Po si pas neve ka qenë zoni arsyes. Po si pas juve po, po s'mundi me qenë zoni arsyes pas një ketë qeverisë 12 vjeqore. Jo, jeni provu me ushit si zoni arsyes. Se ku po thëmë jeni provu me ushit, në falj, ju mundi me qenë zoni arsyes, po njerës nuk e harrojnë, nuk e harrojnë 12 vjetë. Jo, si harrojnë njerës. Me këtë logikë, po thamë. Jo, tash të shërë disë. Që duhet me pas për asyshtë, se nuk e përfundova. Pra, me atë logikë, unë kam pritë që të pakten me qenë nëse, hades po thamë, keni provu më shqitë, pas keni qenë zoni arsyes, që me tregu arsye në parlament. Me thonë qëre, na nuk e kem kryu këtë qeveri, na si opozit që do moment jemi të gatshëm, naturisht edhe mështesim zimin e qeveris, po hajde të ashojmë situaten, se nuk ju kushton kur gjo, jo ashtu s'po dhe në një qeveria, po? Jo. Po dhe? Hajde të ashojmë situaten edhe të gjejmë një zgjidhje. Asne. Shtu që juve, pavarësisht se nuk e keni inicu mocionin, pavarësisht se nuk e një dhonë në shkrimet, e keni përgjëtsin e njëjtë përshka këse unë në fund si qytetar i sho votat, kush ka votu për edhe kush ka votu për. Nuk ishe se atëhere kanë votu për ma shumë se 2/3 e deputetet të kuvernë në Kosovë. Po, dhe po, edhe kur i referosh, zoti Moshkollaj, qeverisës 12 vjeqare. Po. Ti bojmë dalimet. Po. Partia Demokratike e ka udhëhecë qeverinë 7 vjet. 2007, 2010, 2010, 2014. Po. Dhe gjatë kohës së qeverisjes, unë nuk tham që s'ka ndodhë gabime, po ka ndodhë dhe punë të mira. Me rëkqyre bugjetin, gjasoj periude, është dyfishu. Edhe ka posi përqindje rritjen më të modhe që ka ndodhë ndonjëherë. Është dyfishue rritja pagave. Jo me aftushëm, po është jenë rritë pagat. Jenë rritë pensionet. Jenë bo mira kilometra rrugë. Jenë dërtu autostrada. Masi ka autostrada, se jemi në debat tjetër atërë. Oke, oke. Vishë masi ka autostrada. Jo hidhani. Se shadosht është me hopë një debat tjetër. Jo, jo, se shmirë. Qindra objekte shkollore. Së shmirë me një. Oshtë rrujtë stabiliteti makrofiskal. Oshtë bo konsolidimi institucioneve. Qindra. Veç edhe janë kishë përdorë projekte. Edhe ta e pjesë. Edhe ta e pjesë nuk e përjashtoja. Nëse ka ndodhë, do të thotë, une nuk jam prej atyne që e mbroj asë një keqë përdorim. Edhe proceset të privatizimit në qeverin thoa që dy kusot du ngreta këta kus për disa. Përson, privatizimi është tërfimi ma jërë ti qeverisjes. Ajo, ajo është proces. Përson du ngretë. Ja, ajo është proces gjithësor. Ata kanë punën e pavarë. Privatizimi po flasim. Ja, ata kanë punën e pavarë. Privatizimi e ka punë situatë në që këtu ku jemi na. Ka pak besoj këse punë, sepse unë menoj që qeverisja mirë, zëtë Hamza, 7 vite që, okej, po pajtoni. Edhe bashkë qeverisja gjo është tjera, mos e arrojnë. Ja, që për jekim një 5, ose që për jekim 5, okej, hande që... Po jekim si e kam posë pjesë me të në qeverisja. Se më hojnë e NATO. Jemer, jo me vish figurativisht, po pajtona me ta. Hande që figurativisht. Por, një qeverisjet mirë, qytetarët nuk e ndëshkojnë me votë, ata votojnë prapë. Rezultati qeverisjes mirë, zëtë Hamza, u tregu me 6 ora, po jo. Dhe me thonë, është një sinjal që nuk është bo, kretë pritë mirë që shenë të në menu me spjegu, dhe me thonë, këtë pikë. Por, une, po të sugjeroj, mirë është mësë me vazhdu më tutje, se për këtë qeverisjes mirë dhe të keqës që ka ndodhë, për 12 vite se së në dalin këtu edhe 10 debate. Ajo që ka është jo logike, ajo që ka unë dhe i meri po e thëtë, ka të bëjmë e këta, ju e kini rëzun një qeveri para 2 javësh dhe po kërkoni nga një të qeveri të implementoj propozimet juja. Ky është problemi, ky është problemi logik, zëtë janë dhe që nuk funksionat. Po kërkoni e të e bo këtë pako, këtë mësë. Këtë pako, na nuk jem të kërkue prej qeveris, se qeveria aktuale është e shkarkuar. E pe cilës qeveri për kërkoni? Tashë. Vendi du të kajtë qeveri. Pëse s'pe prit një krimi një qeveris, pas taj me nëzër me mos. Kjo qeveri... A edhe kjo situatë... Mos është të bo dhe le DK-ja, jenë të bo dhe ta, një ekipe kanë bo, për një mos dhe... Jenë të bo këtë subjetit politike. Kush përja muhonat drejtë? Jo bre, vetëm koncentroni, a di shka më vjen mirë. Po më vjen mirë që pak të në kjo debatit martën që më mbatë, po më mbatë për di shka pak ma qënosha, po jo. Së po më mbatë për me shkarku prap di kanë. Po më batë për diçka që i shërben me të vërtej qytetarëve. Po më rritë diçka pozitive. Po më rritë diçka pozitive.
Vetëm kjo është që logike, dhe me thonë, nuk është në regull me shverku një qeveri para dy jave, dhe në fund mi thonë, unë po visot me një pak o tim të shmere, qeveria, qeveria, adresa... Unë e kuptoj rolin opozitarës, zoti Hamza, ju nuk bën, nuk mund bëni më shumë se kaq. Por, duhet të zgjedhni formën dhe kohën kur e bëni këtë. Jo. Sa i përket përgjithësis për rëzimin e qeverisë, vetë që të këta ka më obligim me, me e thonë. A e nicuat, apo nuk e nicuat, se cili që e ka qu dorën, dhe ka votu e ka përgjithsinë e barabart me ata që e ka nisë mocionin. Këtu nuk ka asnjë lloj diskutimi. E vërtetë është që 24 votët e PDK-s nuk i kishin pamundsuar rëzimin e qeverisë. Ka mjaftuar mesazhi para 10 arsyes që po e thoni, para me vërtetu se PDK ka qenë zë arsyes në kohën e pandemisë. E nuk është zë arsyes. Është dashur dal dhe thot, ok, ne jemi për rëzimin e qeverisë, por duhet kalojmë të kjo faze e pandemisë. Ne qeveri... Opozita unë e di që gjithmonë rëzën qeveri së artë i vjen mundësia. Këta e di. Êshtë roli së mundësia. Ne qeveri... Êshtë edhe roli i parë ose i dyti që unë e shumë shpeshe që e së parë. Që edhe opozita ka obligim me menduzet e jamë zë për qytetartë. Jo, na... Identik. Jo, na jemi... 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 Veç të përgjekim të kjo pikë. Unë nuk mund jemi ndonë. Na jemi opozit, po nuk jemi opozit për venin, edhe për interesin nacional të venit. As njerës kina me qenë. Ku e lyp interesin nacional i vendit, atu kina me qenë. Edhe to kena dëshmuën të kalumen. Edhe si opozit, kena morë përgjithsi. Mirë po, adresa e rëzimit të qeveris, është vetë qeveria. Ajo është adresa. Edhe për 50 ditë qeverisje, ka prodhu situata jashtëzakonisht komplekse, edhe që kanë prodhue dome për venin. Cilat? Edhe në rofshin e mbrenshëm. Cilat? Edhe në rofshin e jashtë. Cilat janë dëmë? Nëse... Ka mujtë dame për 50 ditë. Cilat janë dëmë? Cilat janë dëmë? Jo, të kemi qartë. Nëse tonë të gjithë i këthen kunder vetit, du të mja bu një pytje vetit. Pse të gjithë janë kunder meje? Kalëzëmi mos... dome të mbrenshme, mas ne kalujem të tjashme. Jo. Cilat dome janë të mbrenshme që i ka provu për 50 ditë? Po për 50 ditë të e shëhë mënyrën e qeverisjes. Që kam bu? Kanë bu një budget, kanë bu një budget, i cili nuk është adekuat për situatën, dhe me këtë budget nuk mundet me dalë ndim asë sektorit privat, asë sektorit publik, pa ndolë plëtsim dërshimi... E diskutum dhe i tash punën e budgetit. Dhe tutje. Dhe i tash e diskutum. Dhe tutje. Do të thot, është shkaktu edhe është bo një polarizim i skemes politike buku shumë. Skenës? Po, skenës. Po. Tutje, në aspektin e jashtëm. Jo, të mërën, kalëzomi dame tjera, zotë i omë. O dhe vendimet që, për borda, për do me të thonë? Po, hajtë të thumë i për borde. Që për borde, po për cilat borde? Për qëto borde, nuk po him pse i ka shkarku. Jo, po i him, të jo, me ditë arsyëm pse i shkarku. Jo, jo, tash, okej. Okay. Ti si ish minister, po, si ish guvernator, po, zotë i omëza, po, duhet me na tregu, se cila është logjika, me najt një bord, me najt një bord, për shambull sër ledzova që bordi i postës ka projektu humbje për vitin 2020 2 milion euro. Do më thonë, falë, nëse raportet e institucioneve përkatëse konsiderojnë performancë katastrofale, zoti Hamza, po? Nëse ato kompani, bordet, antarë të bordet cila paguhen mija euro, do më thonë, jemi të folë për paga marra menë, se që shë dinë edhe ti, me kryeshefa e ekzekutive me paga marra mend se që kur ja përmend qytetarëve të Kosovës yeah. Se përfundova të lutna. Kur ja përmend qytetarëve të Kosovës për një me, si më thon, shokohen, thonë është e mundur. Dhe nëse ka ndodhur gjithçka kanë këto në kompanitë publike ku jo në udhëheq pej njerëzve të partive politike, mos harrojmë. Që tut prita. Po po, jo jo. Që tut prita. Jo jo, ti nevojë ti më pritë unë kom fol para atij. Jo, s'ke fol para atij. Jo, s'ke fol para mi. Absolutisht po. Jo jo. Po po, kom fol para atij. Mirë. Vazhdo. Edhe sa diçysh, unë për shembull, noshta kom më shumë drejt me fol dhe me kritiku vetë vendosjen që i ka qit atje 3-4-5 militant 10-20, nuk më rëndsi. Okej. Se sa ju që për 20 vjetë, hajde 13 vjetë që po thua që e keni pasi rrinë, e keni mush mërë, e keni mush militant, 6 vjetë tjera me dhe dëkën, keni bo, 3 vjetë keni bo marrë vjetë që me dhe dëkën. 7 qeverisi, 6 në bashkë qeverisi. Jo, vishë ta shpjegoj, zotë Jomza. Ka. 7, e keni mush krejt bordet e mundshme me militant, me njerës partis. Jo, vetëm ju, dhe bashkë me parti që kanë bashkë qeverisi me ju. Në këtë 3 vjetë që marrë me dhe dëkën, në marrë veshjen për
koalicion e keni pas ndarje në board of 50-50. Për shka imi të folë? Kështu që më falë lutëm, une, absolutit, une kom qenë një pej matë zashmeve që vazhdimisht më përfasu së partive politike, i kom kritiku dhe kom ngritë këtë qështje. Këtyne njerëzve, për shkak se këta njerëz i kanë shkatru këto kompani, nuk i kam shkatru unë. Këta njerëz e kanë pru postën buz falimentimit. Do më thonë, një kompani që e dim se qëfar sa parti ka dhonë bugjetin e Kosovës, sa ka mujtë më ushit para sa viteve atjerë, të ka arë para falimentimit. Po për besë, kur vimë të aspekti moral, Zoti Moshkolla, isha zbrops. Jo, do të jem shumë ekuilibruar. As një rast ku ka pas të kalim të respektimit të procedurave ligjore gjatë emrimit të antarve në përborde, as një rast ku ka pas munges të performancës, une nuk e mbroj dhe nuk i dal mbrojtje. Për më tepër, për më tepër, ka borde cilat unë fare si këmë votu. Pavarësisht që privatisht i këmë njoftë, si njëri kam relacione korrekte me ta, nuk këmë kanë bindë që ata kanë performancë edhe kualitetet caktume për me udhëheqë një ndërmonit. Po ndryshe kanë mëndu kolekte tu. Po tash, jemi këtu. Për tej asoj që e nshkarku bordet. A jo në mirë që a është bo mirë që e nshkarku bordet? Nuk po hibrin ato heq. Jo, po hibrin, a është bo mirë. Nëse është respektu procedura ligjore. Më falë, zotë Jamza, që to bordet egzistu se na i dim kush janë ata persona, ja dim lidhjet partijake, familjare, krejt. Pytja jeme është, a kanë bo mirë nëse i kanë shkarku? Përgjigja jeme është nëse jenë respektu procedurat ligjore. Është në regull. Është në regull. Okej. Tutje. Një respektu procedurat. Jo. Pse, ku më është garanto? Në cilat? Jo, më falë. Ku kiri dilema, zotë Jamza, në spego? Po, ku është? Ato e përcakton procesi gjyqësor. Po jo, ku? A i dini ju, cilat janë, se shpirë me i ditë publiku, që asë unë shambë nuk i di ku është kërë procedurat ligjore. Nuk mundesh me shkakue një bord me një raport të auditimit vitit 2018 nëse qaj antari bordet është emrun vitin 2019. Po, qka nëse nuk ka marë masa? Nëse s'ka marë masa, është qështë e tjetë. Po, bërë, qka nëse nuk ka lajmru? I din përgjëtësi të bordet së lëvërën. Kret, jemi në rejtë. Tutje, për te kësaj, është mënyra e mërimit. Që për peshmongun për te i kalujmë këtë pjesën në gjyrimin politik e krejt. Unë kam nevoj, veç me qenë konform me situatën kur, një i emruar i ka kualifikimet, e nevojshme, e ka përvojnë e nevojshme, ka eksperiencë në qeverisën dhe menagjimin e ndërmore të caktume, dhe mbi gjitha, e din qka është qeverisja korporative. Dhe, pa paragjyku, po, i lumë të kisha me qenë, që me po përmesim të afarizmit të këtyre ndërmore. Edhe problem tjetër është, bordet e përkoshme. Qeveria ka drejt me emru bordet përkoshme. Po nuk ka të drejt me shkel një 17 ligjit për ndërmore publike. Cilë është të shodhët? Që thot që një person që ka pos pozitat caktu me politike këtu në kaq periud, nuk mundet me qenë aty. Qështja tjetër, po kush është taj, hadi që tonë po flasëm, që ti nëse emru është për 6 mujtë dit, ti mund shme i bo disa veprime, mund është me bo ndryshime e vendime, po me bo një plan të biznesit për një kompani, për kur ti din që je 6 muj, që shtrijet në një periud 4 vjeqare, tashme është kogja problematikë. E cila është zgjidhja? Milion ashtu që shënkon? Jo, zgjidhja është mu respektu procedura. Jo, pa milion që ato borde. Jo, zgjidhja është mu respektu procedura. Se tash jemi në situatë që a milion që ato me vazhdu me keq menagjim. Apo dënë përgjigjen. Po dë? A milion me vazhdu me keq menagjim, a me i pre. Jo, veç luna pak. Qa me po me këta njerës? Okej, aty ku ka pos hapsir, edhe ku është respektu ligji, one nuk jam në mbrojtje. Emrimet duhet me u bo me leq, edhe emrimet duhet me u bo
të njerëzve kompetent. Si është mërimi me ligjë, zëti, si është mërimi me ligjë? Edhe tutje. Me konkurs, si është mërimi me ligjë? Jo, ma vonë është konkursi. Ma vonë është konkursi. Unë jëmë ka pajtona, vetëm... Edhe një qështje tjetër. Praps po hi me i mbrojt të në asë sekretuar permanent asë kanë tjetër. Pse? Cëllë është arsyja, qëfar obligimi ka mund me mbrojt dikan? Mirë po, janë disa institucione që duhet me kalune për procedura se egziston mundësia, nuk po paragjikojë në situatën, po egziston mundësia që përshkak mos respektimit procedurave, pa e prejkë substancën, me hum rastin në proces gjithësor... Keni fjallën për borde, konkretisht? Edhe për borde, edhe për sekretar. Qka kimi tyre që ka ndodhë? Po, po, me hum rastin dhe kjo pastaj ka me pas kosto për budgetin, pëse si ke respektu procedurat? Kjo është. Zoti Omza, vetëm të jemi qartë se jemi të folë për situatë që edhe një fëmijë vogël e din që shka ndodhë në Kosovë. Jemi, kuptimin e, jemi të ndërmarit publike gjithmonë. Të mos harrojmë se në kryetin e ndërmarit publike keni qu njerëz partijak. Keni qu antar... Po, ta pojqojnë edhe ma partijak o e mërë që të është problemi. Veç pak, keni qu antar, keni qu antar të partive, apo? Po, këta dhe ma antar të partive. Dhe që ta shpjegoj dhe ta shpjegoj. Po, e unë po ta shpjegoj. Keni qu antar të partive në menagjim të postës që e ka njës që aty rukëtimin e theqafjes, do më thonë, me prun në qëtë situatë që është tash. A din kush janë antar të bordit aktual të portës? Falë, bërë ta shpjegoj. Jo, përdu konkret për juve. Vesh ta shpjegoj njërë. Kush janë antar e bordit trepës, e bordit postës, e bordit infrakosit? Jo, jo, të lutë në. Kanë emë në mbjena. Zotar partijak kini që edhe në trepës ju, zoti Hamza. Kush janë tash? A më letë të shpjegoj tash? A më letë të shpjegoj unë ty? Vesh një sekundë. Jo, jo, edhe një sekundë. Tash janë njëjtë? Jo, janë njëjtë. Ju e fatë vetë. Njëjtë partijak edhe ata? Jo, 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 nuk janë krejtë partijak. Kur vinë, kur vinë ata, kus janë partijak? Jo, nuk janë krejtë partijak. Kus janë partijak? Në pakten, kolegët e mi gazetarë, i kanë skanu gjithë, dhe kanë zirë një farë liste kush ka lidhe partijak e kush jo. Mos t'haroj. A janë vetëm 4 zyrtarë partijak, në gjitha bordet. Kështu që, ju më qëfar? Kështu që, sa janë? Shumë a shumë. Sa? Shiko, masëm, se s'po kam qemi për me emna. Jo, bërduhet me fakte, me emna, zotë i omza. Me fakte edhe me emna. Ju si, më falë, lutëm. Ju si opozit. Ju si opozit. A di qëla është, më falë. A, bëtëm e të më falë, vesh një sekundë. Po, mas në e vazhdojnë, mas në e vazhdojnë. Se du të mja njësë mas në e pe e Ferat Shalës të ne me shku tutje. Po, ka du shkojmë. Jo, dhe po dhe, po du të me një shumë fillë. Se Ferat Shala e kalon trepqen në gjendje të konsolidume financiore. Po, dhe ta është, mu për më pysin, po thoni, që shu bozët i omza guvernator, ku është zyrtar partijak, për shamë. A, këm do dërheqe. A, e ka shë? Këm do dërheqe. Jo, okej, krejt formalisht i kryin këto situata. Apo shë? Mirë, më falë. Do më thonë, më falë. Me letra, partit politike funksionoj për marak. Mundën edhe të nderin me bo kështë përdërimin me letra mbulojnë. E bojnë hajnin me letra mbulojnë. Na jemi okej me letra, zotë i omza. I me, ja të lutëm shto, veç ta shpjegoj qështjen e guvernatorit. Problemi është, dhe gjëmë, veç ta asimas në e shpjegon, qështjen e guvernatorit. Nuk jem ka i qesë në dyshim aftësi tua personale për atë, jemi të folë, apë më kuptan të qiken. Qartë e kemë. Do më thonë, mës t'i përzim gjonat. Vetëm jem të thonë që këto bordet e përkoshme që janë caktu, janë emru, që shme thonë. Unë kam qenë pëjtë parve që i kam kundështu edhe kritiku qasjen se pse këta njerës që janë qeveri, pse qeveri Jakurtit, me vepru njëjtën mënyrë për cilën qytetarët e kanë dhonë votën me 6 tetor kunder. Ata njerës që kanë votu me 6 tetor, jo për LDK-n, mëse LDK-ja është pjesë e gjithë këti tregimit me borde, me gjitha këto tjerat, ata mundën mos me pranua, mundën me uni nervoze, mundën mos marrë në emisione, është punë e tyre, por ata janë pjesë bashkë me juve atje, po nuk njerës që kanë votu me 6 tetor, kanë mënu që nështë ta ka me konë një prerje prej qësaj logikës e cila ka funksionu deri në atë ko. Mos keq kuptohem, une e di, nuk janë krejt bordet jo kompetente. Ka njerëz më nga bordet që janë njerëz zakonisht kompetente, dhe shumë mirë që ka kështu. Une, a ditë kunder shkafit, jo më zëti Hamza, unë nuk jam kunder një personi që mund me pas një librez partijake, edhe që është kompetent, është profesionist. Une jam kunder emrimit të aty një personave në poste transishme të cilët dhe vetëm në vlerë e kanë librezën partijake. E kjo për fatkeq, ka ndonë në plot raste. Në qindra raste në Kosovë dhe i tashë. Zotë Hamza, po vazhdo më përsërit. Po besoj që... Edhe kjo nuk duhet më përsërit. Oshë gabim nëse vazhdo më përsërit për kujdo që... Të është problemi që... Oshë shumë gabimi madhë. Të është problemi që nuk do të thot që
dikush e ka dikan politik edhe komplet rreth e tina me pas pasoja pse është dikush pjesë e politikës, nëse i ka kualitetet. E kuptoj. E ka kualitetet. Okay. Edhe nëse është profesional. Mi po një keqe, nëse ka ndohë, nuk do të më vazhdu me një keqe edhe matë madhe. Po ku pe dim që jo me e madhe? Jo. Ku është me e madhe? Sa e ka nëmru njerë që një avë ditë o burë t'i presin njerë që apo bujmë ta njerë? Po shenarë dhe ta preqile i njohëm. Jo, jo, i njohëm. Po, nuk është si njohim. Po thuma cili prej tyne ka përvoj menageriale në menagjimin e ndërmarive. Nuk mund është. Thuma cili prej tyne ka përvoj në qeverisën korporative. Cilët janë emrat e vetëvendosje, zotri Hamzat, e emruar nga vetëvendosje në bordin e trepqës? Për ma tepër, ka ndërhyrje. Veç prezenca e ministres në takimet e bërë e bordit, është ndërhyrje në qeverisën korporative. Edhe kur bordi të janë prekoshme, kur ndodhë në vendim për shkarkim, se falë. E zë dhjamë za shkarkimi gjithmonë shqitë si një mas për diçka si urgjente që përndodhë brenda, dhe onë nuk e shonë ndonjë problem të madhë prezencën e ministrit në takim të parë ose konsultativ të një bordit prekoshme i cili e ka për detyrë me menaxhuar një situatë tjerëzakonshme që përndodhë. Kjo qeveri tash po i vlerëson si tjerëzakonshme zhvillimin të përndërmarje. Ta shapajtoj me ajo, ne kjo është temë tjetër, po po flas për prezencën e ministrit. Unë po besoj që nuk shon ndonjë problem siç po e thoni ju. Unë po e shoh këto që kjo e ka bërë dhe ma ke se që u kam. Me emrime? Me emrime. Mirë. Kur keni qenë në minister, me herët, deputet, ju e tha që shu shpesh ka pas emra që nuk i keni, s'po them, pëlqy, votu, për shak se nuk keni besu që mund t'jenë dhe më thonë menagjerat mirë në bordë. Së s'ke një ngritë zonë në të. A e kini thonë... Jo, ma shumë se mos me votu qa me bombe. Jo, a di shka tjetra. Jo, mos për pas votimit. A kini besedu me kryetarën e partijës që i atë ko kompetentin shambull që ka qenë, a shumë thashë që ose sot Kadri Veseli, ose me gjithë mekanizme tjenë vendimarës, me i thonë që mos të mëronë këta njerës, sepse është problematiki kjo punë. Jo, unë e kumë përshfryzu drejten tem, edhe obligimin tem e kumë kry, në mbledhje të qeverisë, ku votohet, edhe kumë votu kontra. Edhe pse ata njerëz ndoshta të paktën një herë njoft i kum taku. Po zë jam zojë në vet jeni zgjedh guvernator. Po. Keni ardhur një subjekti politik. Po. Mirë ta shysh. Merre rastin e zgjedhjes guvernatorit. Po ngom ju keni marr votat ligjërisht, po flas për procesin ligjor, keni marr prej. Me letra ju keni për me hinën i procesit, po dikë keni çfarë. Për me hinën i procesit. Keni lëruar pozitën e ministrit më herët. Edhe keni shkuar kur far garancioni që zgjedhësh guvernator se zgjedha guvernator me votë sheft. Edhe merr gjithë. Ja, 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 merr gjithë andaj. Kur PDK ka marr diçka në dorë, o kanë e kryme ajo. Jo, jo, un fal. Po vetë zoti Hamza ju e dini. Auditori, auditori i ju i keni ditë më mirë keni marrë një analizë. Keni edhe ndër auditori pa vo i përgjithshëm. A zgjedh në kuvend. Pa po, krizë politike smuri. O kanë auditori. A zgjedh në kuvend. A e dini? A zgjedh në kuvend. Gjykata kushtetuese gjyqtohet. Asnjë shkarrë që është aktuale ka pas mbështetje politike beson? Po pa pas mbështetje pa kontrol deputetësh. Unë nuk e besoj, a dim pse? I njëjti ka qenë aty një 15 vjet. Kush? Edhe një ka pas hub në votim. O kush votat? Nuk ka rëndësi, po ti s'ke obligim si deputet çdo herë me marr vendime politike. Ti s'ke deputet që obligim i zë njerëz pa mirë. Si deputet je obligim i votuar pa mirë politike në subjekt. Zotin Hamza e njësi person që jo, a dim pse hopa këtë më, se më çe hopi, po më çe zonin absolutisht. A ka pasur për shembull? Për shembull udhëheqja tash me Bankës Qendrore, zoti Hamza. Po. Është furo politpartijake. Është ndamë në dysh. Do më thonë, ju e keni pjesën e juaj, LDK-ja ka pjesën e vetë. Pa. Edhe ata e në votu në kuvend, më falë. Do më thonë, jenë gjana qaqë dukshme, sa të qysh me njita është të mi diskutu për mdo këmë banale për besë. Por që ata do të me kalu, apo me kalu në të shkatë tjene. Në këtu me se që u dakordum në një pikë. Absolutisht është... Ja, na u dakordum në një pikë. E kështu kanë bërë në bitë gjitha në pothojë. Procesi do të me konë ligjor, njësh do të me qenë kompetent, edhe në kuptoj plëtsisht. Për shembull, unë nuk kam kur gjo kundër ish kryetarit bordi që e keni pas në trep, që e konë kandidat i juj për Asamblesë të Prishtinës. E dim ata, shumë djali i mirë, nuk kamu në kur gjo kundër ti. Së po përmeni jam në tash, se mos kemë reagime. Edhe aktuat jenë konë jo, Asamblesë, në Asamblesë komunale në Mitrovic, që në konë oponent politikën me ta. Absolutisht, unë nuk jam për, po mund të akon me i kritiku edhe juve edhe këta tjerë që apo bojnë. Ti nuk ki, jo që s'ki drejt, po është e pa moralshme,
Për çka? Pse çështu ki keni vepruar mazi se këta, që to problemi. Ja mazi jo. Po ju mazi se keni pas 13 vjet. Jo, jo. Apo thu, po 7 vjet plus 6. Po 50 ditë pro bën më keq. 7 plus 6 e keni pas. Vetëm hapim mishërim, normal se po mendoj që po mliston ata që po vendosin sot. Nuk po mliston zotë jam zapor. Po provoj me lut opozitën në secilit ftu. Jo, jo, jo. Kur ne provojmë, jo, vetëm sa për kujtim, zotë ja kja bazë ishte këtu dhe kemi bërë të njëjta diskutime për borde, i njëjti po ashtu sipas tij, se natyrisht secili e mbron pozicionin e vet. Jo, vetëm për dallim premier. Unë nuk mund të flas për veprimet e qeverisë Kurti, unë nuk e mbroj. Unë nuk po e mbroj asnjë rast i cili nuk është respektu procedura ligjore dhe ka pasur një pata sugjerim që me te ka luftë të sa nëse ndalemi, do të nëmbet për një mend, është një debat që nuk përfundon kur, se më thej do të më kthy të bordet të universiteteve, do të më kthy të universitetet që kanë shërbyer si jo jo. Çte vë universitetet që kanë shërbyer si vende të punë për militant partiak etj. Unë nuk jam person shumë i cili pajtona që për shkak të një druni mos më po pylli. Jo, jo, absolutisht. Unë e thash. Na i shohim gjithë drejt në pyll. Ju nuk po i sheni. Jo, jo. Na ka herë sheni, na i shohim të gjithë drejt, veç e veç. Varësisht me çfarë ngjyre sheni. Me çfarë ngjyre i sheni. Varësisht Palestinës. Dinit i shohim pa gjethe, tash pra merr me gjethe. Jo, vetëm me kohalor kanë gjethe. Jo, po. Halor ka pak. Zakonisht jam kthi. Oh, ka lunga këta për të po flasim. Mundemi me kalu te një temë tjetër që po e hapi si temë përmes një videoje. Është Driton Selmanaj video 3, ju lutem regjia. Ma nxjerrni për shkak se është shumë interes për të diskutuar, sepse ka filluar të diskutohet shumë kohëve të fundit një koalicion i mundshëm që sipas Lidhjes Demokratike të Kosovës është thënë që do jetë koalicioni i ardhshëm qeverisës në vend, po flas pas zgjedhjeve. Unë jam të thonë dhe po tha me bindje, është faza tranzitore e afërsisë LVV PDK. Koalicionin e ardhshëm mas zgjedhjeve, ky kam i qenë. LVV PDK bashkë koalicion? Koalicion mas zgjedhur, mas zgjedhjeve që kanë marrë. Kurdo që mbahen, po. Kurdo që mbahen, se nuk është ai që kanë më mojë shtëpi. Koalicioni i ardhshëm zotëri Hamza, sipas Lidhjes Demokratike të Kosovës, do të jetë LVV PDK. Na jemi në një pozicion pak më të lehtë këtë drejtim se gjatë gjithë fushatës zgjedhore na vijat kuqe si kemi qitë kërkuj. Asë të të kënjës mirë. Edhe nuk kena nevoj me shkri ato vijat e kuqe, me hek vijat e kuqe, nëse hekun, i hekun tjertë. Pra, i bjen na, që nëse dhëtë me hek, dhëtë me hek vetë vendosja për ju. Po, nëse dhëtë me hek, dhëtë me hek tjertë. Ne, kur do që ndodhin zhjet, jem në reform procesit në branshëm politik në parti, ne i kemi humbë zgjedhjet edhe kemi pranuar rezultatin zgjedhor, kem nevoj me reflektu, kem nevoj me hapë si parti, me hapë si parti ndaj gjeneratave të treja, të kvalifikuara, profileve të ndryshme, në cilt logarisëm, jo veç për një periud 2 vjetë, po nështa për një periud 10 vjetë, 20 vjetë, që mund të jenë pjesë e partisë, pjesë e institucioneve, edhe me dhe kontributin e vetë, edhe politikë, edhe profesional. Jem të i konsoliduë në ndekt, e kem një shtrirje të mirë, dhe jem të punuë edhe në nivel qëndror. Jem komunikim përdeshëm me strukturat politike, realisht e kem një diagnozë se ku kena pas dopsi gjatë procesit kalum, normalisht edhe qëndrimi ku ma gjatë në pushtet, sigurisht se nuk është krejti letë, po shihet që prodhan probleme qeverisja, po jem të konsolidu mrena që kur do që të ndodhin zgjedhjet, na me qenë të përgaditur për zgjedhjet. Sigurisht se në proces zgjedhur hina për me fitu, me program të qartë, me kuadra ekzistues dhe tjerë që presëm me në bashku, dhe besoj që do të ndodhë, dhe pastaj më vazhësisht prej rezultatit zgjedhor. Sistemi ekzistues që është zgjedhur të këni në Kosovë, është fështirë, matematikisht është fështirë, me adho mundësi ndikujna që realisht me fitu e 51% votave që me qeverisë vetë. Dhe pastaj kjo po të prodhon situata për krimin e koalicione. Si të kishë nevoj me kriju koalicione, normalisht që kime pas nevoj edhe për kompromise, edhe me hjek dishka për programit tanë, edhe me morë dishka për programit tjetër, mirë po unë nuk mori e para gjikoj kjo situatë, po Partia Demokratike e Kosovës
as ka pos, as nuk ka vijat kuqe për partit politike cilat janë pjesë e kuvendit të Republikës Kosovës. As për vetëvendosjes, na vjen me konfirmu këtë lajm, do të thotë. As njëherë nuk kemi pëqit vijat kuqe për asnjë parti politike. Do të thotë, nuk e përjashtoni një mundësi që të ardhmen të bashkëpunoni me vetëvendosjen. Nuk kemi pëqit të jenë në qeveri. Nuk kemi pëqit vijat kuqe për asnjë parti politike. Nuk ka përjashtu as vetëvendosja. Mirë, dhe pra vjen me konfirmu tash me me ta kanë thonë për kretje me jam. Ja, ne kemi thonë jemi të hapur edhe vazhdojmë me qenë aty. Mirë, do të thonë ju kemi deklaruar, po, kemi deklaruar mas procesit zgjedhor që ne shkojmë në opozitë. Edhe vetëvendosja vazhdimisht ka thonë, po ndaj një mandat në opozitë PDK-ja, nuk bëjmë koalicion me ta. Edhe tash po jeni po afruzët jam zot ka pak pe. Jo, tash po e deklarojmë rolin ton, po, që do të thotë ne nuk jemi tun garant me çim pjesë e qeverisë kushtetuta përcaktuar. Cilës tash kjo që pritet me 100. Po. Cilla do të që tja ta. Pra nuk jeni, do thotë ju nuk do të jeni në qeverinë tashmë, apo jo? Na nuk jemi tu garant për me qenë pjesë e qeverisë. Nuk kemi biseduar me asnjë parti politike, as e kemi thotë dikujt, as e kemi thënë dikujt, as ne vetëm ashtu. A është pozicion i qartë kjo se ka gjasë që ju fton dikush për me diskutu? Jo, pozicion i qartë që nuk do të jeni në qeveri. Edhe nëse ju thrasin për do të thotë pozicion i qartë që Partia Demokratike e ka deklaruar rolin e vet në opozitë dhe prej këtij pozicioni ne do të bëjmë përpjekje me bë maksimumin në dobi të vendit. Edhe nëse ju thot Grenelli me një qeveri. Po nuk qeverinë e krijojnë partitë politike. Mos harrojmë se mbi këtë kauzë është rrëzuar kjo qeveri, ka thon Grenelli do të merrëzoj Albinin. Jo, shumë për kolegëve të juaj, qeverinë ka thon LDK. Shumë për kolegëve të juaj, jo, ka dalë. Shumë për kolegëve të juaj në kuvendat ditë seancë mocionit kanë thon kështu, na ke prishme Amerikën, na do të mirëzu. Tash, nëse Amerika ju thotë zoti Hamza, të futin në këtë qeveri, për shkak të këtyre kret procese pse e keni rrëzuar këtë qeveri? A do të hyni në zhvendin e ashpër? Ne nuk do të shmongemi përgjithsisë tonë sa i përket interesit vendit. Aty nuk jemi të rezervuar. Ashtu është të rezervuar, për ashtu, duhesh mi thonë jemi të gatshëm me hinë këtë qeveri. Jo, aty nuk kemi, do të thotë, nuk kemi rezerva. Mirë po, qeverin le të krijojnë parti tjera politike. Ne kemi deklaruar rolin tonë opozitor, edhe pe rolin tonë opozitor do të bëjmë përpjekje me dhënë kontributin tonë. Mirë është mos më përjashtu veten, prandaj po them se në fund si di. Mos ja 2-3 javë si di. Unë u deklaroj qendrimin, ne sim tu garant. Zotri Hamza, a duhet të ketë qeveri apo duhet të ketë zgjedhje të reja? Ja, kjo është çështje e kushtetutës. Ju si jeshini? Jo, na mundu me fol për kushtetutën, po interpretimin e kushtetutës e bën vetë gjykata kushtetuese. Jo, e bën edhe Partia Demokratike e Kosovës. Jo, ama nxjerrni vedon 2, Arsim Bajrami në vitin 2014. Unë vetëm ta ndëgjojmë vitin. Okej. Qofse opozita arrin të arzoj kryeministrin në rrugë parlamentare që ndodh shumë vende me emocion mosbesimi, që është instrumenti kryesor për të arzuar një qeveri, për të ndërprerë mandatin, për mos ta lërë bashkuar 4 vjet, për ta ndëshkuar në vitin e parë, vitin e dytë. Në qovë se opozita ka sukses, kushtetuta jonë nuk jep drejt opozitës që ajo të avoj kryeministrin, por automatikisht e qënë vendin e zgjedhi. Nuk kemi na sistemi Italis apo sistemi vend, kure kemi shkru kushtetutën, ne kemi dha gjithmon të kryojmë legitimitetin e fuqishëm të opozitës e kryeministrit. Gjithmon për kryeministrit jetë njëri që ka marë numërin matë matë votave. Dhe zotë e sa që ka marë këtë numër, në qovë se tani në rrugë parlamentara ati i meret mosbesimi, nuk ka mundësi dikush i dyti më bëhë kryeministrit. Po, duhet shkohet në zgjedhje dhe të promovohet që për mes zgjedhjeve të krijohet një shumicë për ta bërë qeverinë. Nxjerrni vedon 6. Normë që ai që të me lexu, qofsh shqip, serbisht ose anglisht që kemi kushtetutën, nuk ka nevojë dy interpretime. Dhe nëse hym këtë çështje, nuk e ka asnjë logjik, pastaj njerëzit luftojnë që ta zon vendin e parë. Ku do të bëhet fitues identifikohet dhe ai fitues pastaj e bën mandatin. Logjika ka qenë dhe mbetet, partia që i fiton e ka legitimitetin qytetar, me udhëheq politikat qeverisë në vend. Nëse nuk mund të ndërtoj se ka legitimitetin atë kuvendit, shkon vendi zgjedhje të tjera. Veç nuk e po ta çorta falën për situatën pas zgjedhjeve. Vlani 2014. Pas zgjedhjeve. Kur zgjohet qeveria, tha zoti Bajrami. Kur zgjohet qeveria, mirë po. Po duhet të sqaroj një situatë. Unë kam qenë guvernator. Po. Me gjithë respektin për secilin person, për secilin profesionist fushës të vet. Unë nuk jam jurist, po unë kam qenë guvernator edhe tek e fundit
Çka tham unë sot për fushë veprimtarinë e bankës qendrore është një opinion, është një mendim jemi, po sot që prodhon fare efekti. Zoti Bajrami ka marrë pjesë hartim kushtetutës. Nuk jemi të fol. Kret po flosim. Nuk është edhe pa ndikim se kret po flosim. Mund shërbej edhe si këshill për donatorin aktual, i cili mund të inspirohet nga ju. Po mundet më inspiroj. Pak me përvojën që ki, domethënë mos harojmë ka mundet më marr. Ka fare efekti. Mundet mos më marr fare ministri aktual, mundet më marr ndaj këshill tam, ndaj propozim tam, mundet mos më marr fare. Mirë po me rëndësi është tash është në autoritetin, kompetencën e presidentit. Presidenti më bove primet për puthje me kushtetutën. Nëse ka pak naqësi në raport me këto, është fati mirë që është e drejta ankesës në gjykatë kushtetuse, edhe vendimi i gjykatës kushtetuse është obligativ për gjithë neve, fatë barsisht deri tash. Vendimet e gjykatës... Shumë e kallëzu diplomat që tu. Vendimet e gjykatës kushtetuse as kërkush nuk i ka sfidu. Prandaj, sa kum po të interpretu kushtetutën. Si jemi edhe ekonomistat, edhe analistat. Si jemi asë një. Edhe... Është fati mirë, na e thamë edhe vetë në na. Zotë jam, është fati mirë, por gjykatën thonë që vendosë. Është fati mirë për opinionin publik, që egzistojnë deklaratat e gjithë se cilit, qoftë politikë bërzve, qoftë gazetarëve tjera tjera, edhe mundë me i pa her mas herë kur kemi kësi situata. Po në pajtoam, leta presim kushtetutën, kushtetuesen, thot fjallën e vetë për kushtetutën, në jemi në regullë. Ermal, Meta Borgj, për një pyqi që ma kam bo shumë njerëz, zotë jam, zata ato, veç lutëm shkurtimisht, ato masa që i përmend, po në pysin njerëz që punojnë, që sa vjetë nuk kanë kontrata, po thojnë që me bo me nevo, është një numëri madhe këtë njerëzve, që tash nuk janë përfshin këtë pakon e qeverisë, ose në fakt qeveria që që kam dëgjuar në zyrtarët ka thonë që nëse i regjistrojnë punë mbëllansit, që shme thonë ja bojnë kontratat, atër mund në bua pjesë e pakos. Qëka me bua me tonë këta njerës? Se egziston një ekonomi në fakt, po ekonomi gri shumë madhe. Sa bojnë kuptohet që këto deklarime edhe të Zotrit Kuqi, edhe të Arsim Bajramit, pas kanë qenë para akt gjykimit të gjykatës kushtetuese. Dhe më thonë, kur ende nuk ka pasur akt gjykim nga gjykata kushtetuese lidur në mandatë. Sa i përket edhe një element tjetër, do të thotë është ndohë, është propozu. Së është ndohë, është propozu e ndohët kur të kalemi. Qështë është doshme me fru me këta njerës, nështë ta leja aspektin që ka thonë vetë vendose, që ka thonë për dëkaja, po më interesën mendimi ju që është ndohë. Janë 10 milion të propozuar për familjet, të cilat nuk janë pjesë asistencës sociale, as nuk kanë as një lojtë të ardhure. Në sektorin informal, që s'kanë qenë të formalizuar, duhet kryohen kritere. Nuk mundet aty bash pa asni dëshmi, pa asni argument, me ardi kushtë dhe me thonë, po, onë këmë qenë i punësuar këtu, po dhe nëse ka qenë i punësuar, është pak edhe problem ligjor. Se ka fillu bizneset ndryshme, zotë Jomza, kam informata që me rëpru në këtë mënyrë, do më thonë, kanë fillu me largu prej punës njerës që nuk kanë kontrata dhe kanë fillu me shti në kontratat njerës tafërm të në mënyrë që me përfitu prej pakos qeverisë. Edhe jo është të paracitë e një situatë tjetër. Që është jashtë zakonisht e rëzikshme si situatë. Edhe kisha një apel të punësuarit duhet me respektu kontratën. Sepse shumë biznese tash po vinë vështërsi se shumë punësur po thëmë jo, ne nuk jemi të gatshëm me punu se neve shtetit do të na kompenzon për 3 muaj ditë. Të punësurit do të jenë korrekt me kontratat e tyre dhe të zbatojnë edhe të respektojnë kontratat e tyre. Qysh janë edhe punëdhënësit. Prandaj është një situatë që kërkon kritere të qarta, sigurisht, për se cilën prej mosave qysh do le të aprovohet kjo pako apo kjo legj për... Po të shërëm edhe njerës e të jamëzat, dhe më thonë, qeveria aktuale e ka të pa mundur dhe bëj realizimit të mjetëve financiare, ekzekutim mjetëve financiare për pako në prezentume. Prej fillimit e këmë thonë, por i përsëris, bazuar në përvojnë tam, edhe gjitha ligjet cilë për ju referona këmë qenë pjesë e punës prej ditës të parë, pa ndodhë plotësim dryshimi e ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësive.
pa ndodh ose ligj special për rimkëmbjen ekonomike ose rishikimin e buxhetit, nuk mundën me uzbatu pjesë e mëne. Mund të ketë rishikim tash të buxhetit muin prill që shihemi, a ka mundsi? Sepse ka votim vetëm para një mujsh apo jo? Jo, rishikimi proceduralisht po flas. Nuk ka kufizime kur ndodh, po problemi. Zakonisht ka ndodhur në qershor, në mesin e vitit, vitit fiskal po. Jo, ka ndodhur në shtator, nuk është problem. Domethënë s'ka përsëritje. Nuk ka pengesa në sen kod. Atë mund bëhet rishikimi pra. Pengesa është që qeveria aktuale e shkarkuar ndërheqje nuk mundet me procedurë. Në detyrë është qeveria, zëtë jamëzë, jo në ndërheqje. Është në detyrë, ka pas spjegime, zëtë në Vera Sani, shkretarë e gjukatës kushtetuse, i cilë e thotë që në Shqip është gabimish, por në anglisht thotë është në qarë për është në detyrë. Që të mbulej atë pjesë të familjeve që bërim të vetëm të ardhurave kanë punët e përkohshme ose angazhimet në punë kujdestarie apo mirëmbajtje nëpër familje private. Të gjitha këto familje mund të përfitojnë nga masa 15 pakos emergjente të qeverisë, 130 euro për 3 muajt në vijim, në rast se dokumentojnë që këto të ardhurave janë burimi vetëm i të hyrave në familje. Ja, unë e thash që ne kemi ndarë shumë për familjet që s'kan asnjë të punësuar. E kemi propozuar. Po problemi i parë është hopi parë është me u kriju baza legale. Pa u kriju baza legale. Jo, nuk mund më kalojmë tutje. Adi, jo, jem ka kuptoj plëtsesh, për mëndoj. Po tash, veç ka rëlej një muj i krizës, në kuptimin jemi ju në muj në dy, që shme thonë. Edhe dikush atje që punon në zezën, ka punu në zezën të në kohën, o me tash po apunë, për besë nuk është se intereson shumë baza legale, po flasë për perspektivës ti ose të soj. Do më thonë, a i pretë tjesh një ndim prej qeverisë. Kështu që kjo, një farforme, e shtonë, duhet me shtu në fakt, angazhimin të vendit, e të institucioneve tjera për në prisa vërshet. A është kjo zgjidhje e prezentuar nga zotri Besnik Beslimi, cilja është zgjidhje ofruar për punëtorët që punojnë pa kontratë pune. Ne jemi të vetëdijshëm që një pjesë e punëmarrësve janë duke punuar pa kontrata. Ky lloj angazhimit merr dy forma, ose punëtorët punojnë pa kontrata të vlefshme, por pendhënësi i paguan rregullisht kontributet pensionale dhe obligimet tatimore, ose punëtorët angazhohen komplet në të zezë. Në rastin e parë, mungesa e kontratës është gjithsesi problematike dhe ka nevojë të adresohet, por kjo nuk ka efekt për pakun e masave emergjente. Kjo nuk kupton që për ne në këtë fazë mjafton informacioni që pendhënësi i ka paguar kontributet pensionale dhe obligimet tatimora, ndaj këta punëmarrës përfitojnë nga pagoja në të gjitha ato raste kur punëdhënësi argumenton vështirësi financiare si pasojë masave të qeverisë. Për ata të cilët kanë punuar në të zezë, qeveria ka hapur një dritare që u mundson punëdhënësve të fusin këta punëtorë në listat e tyre të pagave për muajin mars dhe t'i pajisin me kontratë një vjeçare. Okay. A është në rregull kjo? Shikoj. Ka modalitetet ndryshme. Dhe thëtë nëse dikush ka pagu e kontributë dhe tatim në torna individuale, a shqiet që dhe thëtë ka qenë i punësuar. Edhe i ka dëshmitë, se i ka pagu tatimet, i ka pagu kontributet. Ka mujtë ndërmora me qenë vështërsi për shkak likuiditetit, i ka deklaru, po si ka pagu, po a i merë që është i punësuar edhe ka një vend pune. Problemi maj madhë është që për ngritë me të drejtë Zoti Moshkollaj, është të të punësuare që nuk kanë asë një dokument. Sakt. Dhe të këto raste, do të thëtë, është para po që të përkrohen financiarisht si rezultat, sepse këta nuk morën kur farborimit tonëve, nuk janë asë pjesë e skemave sociale, asë janë punësuare. Dhe zotë janë, a është ma mirë, veç po pësë, kjo që po thoni ju, apo këto që po e thotë, nëse... Që po thotë zëti Bislimi, që me gjitha ta letë fillojnë të hynë kontratë. Në regullështë. Se ullet nivelli informalitetit, neve në ngulfat informalitetin të në aspektet. Ja, qëllimi është i mirë me zvoglu informalitetin edhe me formalizu se të ullet. Pikresht, do më thonë, nështë ta është një e mirë në këtë situatën e fështirë. Pak të nësaj për këtë ti sektorit informal që funksionën në Kosovë. Asë një herë, ne nuk jemi kunder pak ose propozuar nga qeveria. Problemi është e pamjaftueshme,
strukturë, ne mendojmë që propozimi është më i mirë, dhe treta mbi gjitha duhet krijohet baza legale që kjo me qenë e zbatushme. Zotëri Hamza, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesëmarrës në emisionin Debat Plus, nëse e keni një koment për sondazhin. A duhet përkrahur masat e propozuara nga PDK, kanë ardhur 28.930 vota, numër i madh i votave në fakt, 23.715 thonë jo, ndërkohë 18% apo 5.215 vota thonë që po duhet të përkrahen masat e propozuara nga PDK. A më të përgjigj politikisht apo profesionalisht? Politikisht. Politikisht pedim se... Do të thotë, si pas asojna, del që njerëzës do të mjë dhonë pensione, do të mjë dhonë asistencë sociale, do të me përkro sektorin privat, nuk do të me përkro të papunësuar, nuk do të me përkro biznisin, komunat e tjerat. Profesionalisht, me pas qenë, dalimi pas të 2.48, pas të 5.45, isha nalë dhe kisha mendu. Si të është, 82, 18, slona heqë, asë mena ma punë, letë vazhdojnë, miru puna. Zdëri Hamza, të valim dhe herë dhe dhe. Ashtë grumbullimi atim lefi që e diskutum, për shkak situatës e lënjemi, edhe veprimeve që i kini votu në parlament. Ja, ja. Absolutisht. 82% kështu është, jam falë. Absolutisht. Njerëzve të bo përpjeke, më ju ndihmu, jo, jo, ju përbëni përpjeke, më ju ndihmu, pa ata po thonë, se përbëni me animu tash, kur na prut këtë situatë. Jo, ata i kanë të pajtonë. Së pajtonë me masët, formën. Nuk pajtonë me ato. Jo, jo, që të problemi është që kjo nuk është pedim që është po bëhën të votimi, s'pa ima fel. Jo, jo, po bëhën prej njerëzët të cilët janë duke e shikur misionin. Tash fole politikisht, dregull. Falënderit shumë. Fidan, falënderit shumë i mjerë. Me ishte dashur, ishte emisioni fundit për këtë javë. Takohemi të hënën, vikend të këndshëm, miru takofshim dhe mirë në beqi.